Rreshtet e dendura të shiut të rëna gjatë gjysmës së parë të muajit janar kanë shkaktuar dëme serioze në rrugën kryesore të lagjes së Gjaferaj-Turraj, një aks i rëndësishëm lidhës që siguron komunikimin e kësaj zone me qytetin e Kukësit përmes rrugës së Sishtavecit dhe Topojanit. Si pasojë e rrëshqitjes masive të dherave, rruga është bllokuar duke lënë të izoluar rreth 50 familje që jetojnë në këtë lagje. Kemi ngel pa furnizim, bagtia pa furnizim, ka smuje, fëmijët pa shkuar në shkollë. Patatja ka ngel stoq për munges rrugës dhe ne nuk dim që të bëjmë. Pa mund shumë me bu largut gjithë, dhe ne dim të mirën, në Kukës, në Tiranë. Mundësit mungojnë, shteti nuk për na bëjmë rapa hiq. Që s'dim që të bëjmë ne. Blokimja nuk ka do një fatal shkam granitje zdërmuhet. Pa droma e shtetit a privatit, mundet me hap për momentin. Pastaj, e mira duhet vinja avash. Nuk pa e kërkojmë sot shtrumit gjithë shka të përfundoje, po sa me kaluë për momentin. Tërë i bëjnë thirrje shteti që të marrë masat e nevojshme për hapjen e rrugës, sepse kemi ngel gjithë të bllokuar, të izoluar, kemi nevojë vetëm një rrugë që na lidh me qytetin e Kukësit është kjo. I bëj thirrje shtetit edhe i herë që të marrë masat sa më shpejt që të jetë e mundur. Prandaj kërkojmë me çdo kusht hapet sa më shpejt kjo rrugë, jemi të bllokuar totalisht. Ktu shqyr Zotit vetëm s'kemi pas në iri smuje të ranë ose në vdekje laq kuft, se jemi katastrofë. Prandaj u bëj thirrje të paktën previzorisht ta bëjmë për momentin. Bashkia, shtetja, çfarë mund të bëjnë ato? Jemi të bllokuar, jemi të dorëzuar pa kushte. Një tjetër shqetësim serioz i ngritur nga komuniteti lidhet me sigurinë e banesave, pasi rrëshqitja e dherave ka ardhur shumë pranë në shtëpive dhe ekziston frika se në rast të rreshjeve të tjera, situata mund të përkeqësohet edhe më tej. Dhe kemi shqetësime për infrastrukturën aktuale, siç është rrëshqitja këtu e dherave, por që ka edhe më tutje lart. Do me thonë, veç kësaj, një shqetësim veç banorëve tjerë e kam, për shkak se të shtëpia kam mjaft shumë rrëshqitje dherash, edhe që unë nuk jam kompetent për të marrë një fadron privat, edhe këtë e me bo punimet edhe të shtëpia ime. Në mbështetje të shqetësimeve të banorëve ka dalë edhe kryetari i degës së Partisë Demokratike në Kukës, Raman Demaj, duke kërkuar reagim të menjëhershëm nga institucionet vendore. Kjo rrugë, ky segment rruge që ka rrëshqitur, që ka izoluar totalisht të banor, pra të lagjes Gjaferaj, plus edhe banorët të tjerë që përmes kësaj rruge qarkullojnë edhe për në Turraj. Tu janë rreth 50 familje që janë të izoluar totalisht për shkak kësaj rruge. Du të bëhet një ndërhyrje provizore momentalisht për të qarkulluar këto banor dhe pastaj normalisht du të vinë ekspertat që të marrin masat e nevojshme për të stabilizuar këtë shemë këtë pjesë. Por du të bëhen ndërhyrja e menjëhershme për lëvizjen e këtyre banorëve, qarkullimin e këtyre banorëve, siç e shihni këtu janë thujase shumica e banorëve kryefamiljar të fshatit Gjaferaj. Banorët e kësaj zone kërkojnë ndihmën te bashkia, te shteti. Nga ana tjetër, Bashkia e Kukës ka bërë me dije se strukturat përkatëse janë në terren dhe po shqyrtojnë mundësinë për hapjen provizore të rrugës deri në një zgjidhje përfundimtare që do të garantonte sigurinë e plotë të këtij aksi.